Unë e mënoj që plot këngëtar, ka plot në stratë që përdorin drogë. Po nuk i knojnë drogës, knojnë për dashni. Edhe Se do që a i kënaqemi knojnë, unë e njëri me mënoj që tjetrin. valoj me e bu me janë që i tutët. Është e vërtet që ka do me thonë shumë kongë qërë ditme. A duhet me pas kujdes çdo rap artist për mesazhin që e përcjell përmes artit, përmes këngës? Kërë, tash ndikimi, sa i përket me rritet sociale, është shumë ma i madhë në raport me kohën na kërë kena bo rap, nështë që kena shoh, kena përdoj shpreje banale me një kohë, kur s'ka pos YouTube, s'ka pos TikTok, s'ka pos gjana, s'ka pos VCD, edhe kaset në trak. E që s'ki pos që shmengu ato nëse e koni fëmi, nëse s'ki shku me ble. Me shku me ble të ki pos të shpia, me shku të shpia të karej, bo kje dhe baba, pëse që bëni të ngu. E ma tash, fëmija dhe me thonë, hinë në përrejtë sociale, i del qka mos. Tash e përgjithsia shumë e madhe e jona në përgjithsi. Është e vërtet që ka, do me thonë, shumë kongë qërë ditme. Shumë kongë që nështë të diku i do këtë mira për momentin, qoftë edhe këngëtari, qoftë edhe publikët, masës që i ndinë, ama besoj që pe aty në hajrë nuk ka. Edhe diçka që fëmija jonë nesër mu mja po shërën. Se nësi mu s'mon më mështi me morë drogë, qëfar dush kongë e le delë? O kush do le ta reklamon, e le të që është e mirë, nuk mund më mashtin qaj, pas ty as mu, nëse Jo, kena bo është që ka fjala vjetë. te gjeneratat e Po reja, fëmija më te përgjësi, adoleshentët. fëmija më përgjësi, mundohet me pas me idolizu dikon. Pikrisht. Zotë runa me idolizu një të keqë, e mja njëzë e ka pak me përdorë, e mja njëzë me shku rrugëve të qia, në bjenë dorë policisë, shkonë në Po burgë. tani ato shkojnë Po zinxhir. jo, po tani me i prishë djeta për shka, që kanë ngu një reper që ju kanë ndekë miknu drogës. A nështë ajë vetë ajë reper nuk e me vërë drogën. Që ajo është me, se bilet të këshim marrë vetë. Po e vi që ka një zonin. Unë e mënoj që plot këngëtar, ka plot në stratë që përdorin drogë. Po nuk i knojnë drogës, knojnë për dashni. Oh, Po, a po këndër, këllon? do e këndër ta, ta që i kryin drogës. Po, po thonë plot ka, tash, nësë përmullam me lutë kinezën, kështë s'po dim që ka pëndohë. A po këllon, se. Ka plot që e përdorin, ama kur si knojnë? Për Kënojnë për qitarën tha dashni, tarat se mirat. Goldi flet pa dorëzë e flet drejt, dhe është i drejt për drejt. Edhe Se do që a i s'muina knojnë, me unë e injoru mënoj që pa. valoj me e bu me janë që i tutët. Kështu që me pos kujdes, me pos kujdes, sidomos zhani rep, që kena më të lejushme edhe mundësin më të madhe për me shprej një tematikë caktume, ka Kosova, ka veni jonë, Shqiptaria në përgjësi, në gjarje dukuri që kish kam iknu në rep. Së po thom dash me kënu kanë patriotike krejtë, se s'mon me bo patriota pa u konë. S'mon me bo patriota pa u konë, shia s'mon. S'ka patriot me Patriotizmi 17 është shkurt, sezonal. me 28 dëntor patriot s'ka, nëse je e kje gjithmonë. S'o patriotizem veç me kënu kanë patriotike, edhe me dash me rujt venin tënë. E venin jo të ruhet edhe të mëse degeneru linin tënë dhe. Exact. Pjesë e patriotizme dështë. Exact. Çdo veprim do bëj Me të rujt familjen tënë dhe mas pari, edhe me vazhdu me familje tjera. Me dhonë këshilë të mirë. Ta është edhe shto që ka për folmi, dhe me thonë hindi kushë në semafor të prit, është nëjë farë aldin, nervoz të shka, ta shanë unë, në kuptoj. Nera jo rritë, aldin. Ama nuk ka problem, për njerëzit e shojnë zotin. Njerët ka njerët plot që ka komentet ndryshme në për atë dhe kini ma abetet, njerëzit e shojnë zotin, njerëzit e shojnë profetin, cilën do qoftë, njerëzit e shojnë fejen, njerëzit e shojnë Koranin, e zotin i lem prap me jetu, se i lem më përmirësu. Ja, vjen një mundësi dytë. Jo me mësi dytë, po të 100, ta këmë disa herë. I lehen dhe më thonë, ka dalë, a petë të zotë. Që që kush dhe që shanë, kush dhe që ofendonë, nuk është që të bon për shtypje, po si dhe që tjetë, me folë të vërtetën, e kena për obligim, e kena bërgjë, ndaj këti venë, ndaj fëmijëve tonë, veçanërisht.